Xhamati nderuar, dunjan në të cilën po jetojmë na, dunjan në të cilën ka jetu njerëzimi dhe do të jeton deri në ditën e fundit, është një mejdan i trendeve të ndryshme, është një mejdan i modave të ndryshme, dhe ndërta është edhe trendi i islamit. Karshi trendit të islamit janë shumë trende tjera që i kemi mri dhe që nuk i kemi mri dhe që do t'i mbrim. Çdo trend, çdo mod e ka fillimin, e ka ngritjen, por e ka dhe uljen e vet. I vetmi i cili nuk ka ulje është trendi i islamit, për cilën Islam Zoti ka thonë: "El-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." A dini pse Islami është një trend i cili nuk ka ulje asnjëherë? Për arsye se ky Islam është i plot, është gjithë dimensional, është në shërbimin e çdo njanit, pa marrë parasysh se në çfarë kategorie të jetës së tij është. Ky Islam i shërben edhe të pasurin, e shërben edhe të varfërin, e shërben edhe atë që është me post dhe atë që është pa post. Ju shërben gjithve, gjitha kategoritë e njerëzve i shërben. Prandaj Allahu në Kur'an e quajti sibgat Allah. Wa man ahsanu min Allahi sibgah. Ky model, kjo mod, ky trend i Islamit është ngjyra e Zotit dhe nuk ka ngjyrë më të mirë se sa ngjyra e Zotit. Andaj trendi i Islamit në kohën e sodit është vëndu në rend të dytë, jo prej njerëzimit, por pikrisht prej muslimanëve. Andaj, kur e shohim jetën tonë si musliman, edhe jetën e gjeneratave të para që kanë qenë shok pejgamberit alayhis salam, që kanë qenë gjenerata tjera pas pejgamberit alayhis salam, të njëjtin Islam e kanë pas, edhe ata e kanë thonë shahadetin, edhe na e kemi thonë shahadetin. Kur e shohim krahasimin në aspektin praktik, pse ata kanë pas sukses me trendin Islam në familjet e tyre? Pse ata kanë pas sukses me islamin e tyre në shoqërinë dhe kanë arrit deri në skejt dunjas, kurse na sot me islamin tonë që e kemi, nuk po mujmë me dominu asë në familje tona. Kemi problem, na si musliman kemi problem në familje tona. Na si musliman kemi problem në shoqërien tonë. Na si musliman kemi problem në umetin tonë përgjithësi në shekullin 21. A dini ku është dallimi? Për arsye se gjeneratat e para që neve na kanë mbet vetëm me lexu në histori, edhe na krenomi me të arriturat e tyre, krenomi me suksesin e tyre. Parashtrohet pyetja, kur na do të krenomi me suksesin ton në emër të Islamit? S'pakut krenohemi me Islamin ton në familje tona. Për arsye se ata e kanë kuptuar se trendi Islam është i pakrahasueshëm. E kanë kuptuar me bindje të thellë se Islami është fe e cila gjithmonë njërin e ngrit lart dhe asnjëherë nuk e ul. Kurse muslimanët e sodit, që na jemi pjesë e umetit pejgamberit alayhis salam, e dëshmon jeta jonë, e dëshmojnë problemet e tona, se na trendin Islam e kemi vëndu në rend të dytë ose në rend të tretë. Mashtrohemi me trendet tjera të mashtruese që janë të përkohshme. Kemi shumë trende, vëllezër të nderuar. Kemi shumë trende me cilat na po mashtrohemi dhe po mendojmë se gjithmonë do të jemi me ta. Është trendi, unë do t'i përmendi vetëm disa. Është trendi, sot është bo trend, është bo mod me qenë i pasur. Po nuk është me rëndësi se si arrin deri te pasuria, ama është me rëndësi me qenë i pasur. Sot është bo trend me qenë njëri shfrenum, sot është bo trend me qenë njëri pamoralshëm, sot është bo trend me qenë mashtrues. Bile ai që është mashtrues dhe ekspert në mashtrimin e tij, ai nderohet në shoqërinë tonë. Sot është bo trend edhe martesa mes dy gjinive. Sot është bo trend çdo gjë e keqe dhe antivlerë. Andaj, nëse e shohmi dhe pak e analizojmë, e shohmi se investimin më të madh, njerëzimi, edhe sidomos na musliman, duke filluar çdo njëri prej vetvetes, ndalo dhe shikoje se sa ti e vlerëson trendin Islam. Shikoje investimin tan ku e bën më shumë. A e bën në Islamin tan, i cili është në shërbimin tan, në familjen tane, apo e bën dikun tjetër?
Sot investimin më të madh na si musliman e bëjmë në trendet që janë mashtruese, që neve na I thejnë qafën, që neve po na I shkatrojnë familjet tona, që neve po na I shkatrojnë shoqërinë tonë, që neve po na rënojnë dhe po na fundosin dhe po jesmi në çor sokak. Dhe pak prej muslimanëve investojnë në islamin e tyre, në trendin e islamit që është në shërbimin e tyre. Xhamati I nderuar, duhet me kuptu shumë thellësisht. Nëse nuk e kuptojmë na si musliman, se islamin e kemi sistem të plot që na I zgjidh problemet tona dhe investimin më të madh duhet me bën në islamin ton, nuk na vin pasuria jon. Përkundrazi pasuria jon do të jetë në damin ton. Posti jon do të jetë në damin ton dhe e gjithë dunjaja do të jetë në damin ton. Unë shkurtimisht do t'i përmendi vetëm 2 shembuj. Dhe atë shembull do ta përmendi nga gjenerata e artë e umetit pejgamberit alayhis salam. Ka qenë njëri prej sahabëve që është edukuar në mesin e sahabëve të pejgamberit alayhis salam. E ka pas emrin Suhejb e Rumi. Suhejbi është njohur si Suhejbi Romak. Mirë po ky sahabi nuk ka qenë Romak. Romak kur I kanë luftuar arabt e kanë marrë këta si fëmijë dhe ky Suhejb është rrit mesin e romakëve, e ka ditë gjuhën e romakëve, e ka ditë kulturën e romakëve dhe kur është rrit ata përsëri e kanë çunë Mekë dhe e kanë shit. Ka qenë rob. Mirë po ka pas aftësi shumë të mëdha për tregti. Derisa fillon me tregti dhe njëri prej pasurve dhe biznismenëve të asaj kohe I ofron partneritet. Thot ti ke shumë aftësi të mëdha dhe un kam qejf ti me qenë partneri jemi. Edhe fillon tregtinë e tij dhe bëhet biznismen I njohur dhe bëhet biznismen I madh, derisa vjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me trendin islam. Se njeri kur është I pasur I afrohen shumë trendet dunjas, I çelen shumë dyrë të dunjas dhe zakonisht për fat keq shumë njerëz që kanë dunja mashtrohen, sepse Allahu kështu Kur'an ka thonë innal insana lafi khusr. Njeri shumë është I mangët, njeri janë shumë zaif, kur I jepet dunjaja ai mashtrohet me dunjan dhe mendon se nuk ka me vdek, mendon se gjithmonë pasuria ka me qenë me ta dhe mendon se gjithmonë teshat dhe kerët dhe lukset e kësaj dunjaje kanë me qenë me ta. Suhejb e Rumi kur e takoi pejgamberin alayhis salam, ishte tregtar I aftë, arriti ekonomisht shumë. Kur e pa pejgamberin alayhis salam, tha kjo është tregtia më e mirë me Allahun e madh dhe pranoi islamin. Është histori e gjatë. Derisa ardhi momenti që Suhejb e Rumit largohet prej Mekës në Medinë. Ju e dini atë periudhë ka qenë periudhë e shtypur për muslimanët. Del Suhejbi dhe kur morin vesh Mekelit mushrikët e Mekës se Suhejbi ka dalë prej Mekës, I dolën në prit dhe I thanë ku je të shku? Ku po shkon? Ke ardhur rob, ke ardhur fukara, ke ardhur I mirë. E ngrite postin dhe pozitën tonë në qafën tonë dhe në djersën tonë, u bane I pasur, ku je duke shku? Me pasurin që e ki fitu të na, po shkon të Muhammed a.s. Kjo është një sfid, xhamati nderuam, që na shpeshher bim këto sfida. Suhejbi tha, çka po mendoni? Apo mendoni pas kret kësaj kohe që e kam fitu pasurin, me ndjers e me lodhje e me mund? Apo mendoni se unë do të mashtrohen pas trendit të dunjas dhe ta la trendin e islamit? Merr në pasurin. Kret pasurin që unë e kum fitu, merr në se s'm duhet. Nuk më duhet pasuria pa islam. Nuk më duhet pasuria pa syçelt zemrës. Nuk më duhet pasuria pa iman. Nuk më duhet pasuria pa kalkulim të ahiretit. Nuk më duhet se kjo pasuri ma thënë qafën. Bujru merreni. Pejgamberi alayhis salam vetëm se kishte mrinë në Medinë. Kur arriti Suhejbi në Medinë, pejgamberi alayhis salam I tha Suhejbit, nuk I tregoi kurkush pejgamberit alayhis salam se çka kishte ndodhur me Suhejbin. I tha Suhejbit, e ke fitu tregtien me Rabbul Aleminin. E ke fitu tregtien me Rabbul Aleminin, sepse Allahu për ti konkretisht ka zbrit ajetin kuranor në surën Bekare, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtida'a mardatillah. Për njerëzve, ka thonë Allahu në Kur'an kështu, se bebi ka qenë Suhejbi. Për njerëzve ka të atil që e shesin vetë, e japin pasurin dhe sakrifikojnë çdo gjë nga jeta e kësaj dunjaje për të arrit kënaqësinë e Rabbul Aleminit.
Kishte Suhebi në xhamatin nderuar. Mirë po Suhebi me shokët e tij po përmendet edhe në shekullin 21. A dini sa Suheba ka pas që kanë qenë milionera dhe miliardera dhe ndoshta e kanë zotru këtë dunjan. Mirë po ata u mashtruan me dunjan dhe nuk i përmend sot askush, nuk i njeh sot askush. Xhamati nderuar, na si musliman që Allahu neve na ka nderu, na ka begatu me fen më të pastër dhe na ka begatu me pasuri dunjas. Na nuk ka dyshim se më të afërt për neve janë familjet tona. Më të afërt për neve janë fëmijët e tanë dhe evlatët e tanë. Mos haro, investimin më të mirë që mundesh me e ban në fejen tanë në shërbimin e evlatit tanë. Ndoshta na habitemi çish ka mundësi Suhebi, çish ka mundësi ai këtë pasurinë me dhon për fe. Mos u habitni xhamati nderuar. Në vitin 2020 në shoqërinë amerikane arrin donacioni më i lartë. A dini sa është cifra? 470 miliard. Dhe pjesa më e madhe, 70% e këtij donacioni janë prej individëve. Nuk janë musliman, prej individëve që janë krishterë dhe katolik. 70% e këtij donacioni janë prej individëve. Pjesa tjetra është prej shoqateve dhe një pjesë e vogël është prej testamentit. A dini ku adresohet ky donacion më së shumti? 28%, 130 miliard adresohet në çështjet fetare, në shërbimin e fesë krishtere. Mos u habit. Nëse Suhebi Rumi këtë pasurinë e ka dhënë, sot ka edhe njerëz që japin pasurinë për fe devijume. Ku jemi na muslimanët? Ku jemi na muslimanët që na dhimbet pasurinë që në Zoti neve na i ka dhënë në shërbimin tonë, na neve ne jemi koprac edhe për vetveten tonë. Ne jemi koprac edhe për vetveten tonë. Shërbimin më të mirë që mundesh m'ia bë vetvetes, edhe familjes tane, është investimi i pasurisë në fe e cila do të shërben edhe në dunja edhe në ahiret. Andaj xhamati nderuar, elu Zotin e Madh, që Allahu neve të na udhëzon, Allahu neve të na drejton, Allahu neve të na kthjell dhe të na mundson që në jetën e shkurt kësaj dunjaje ta kuptojmë esencën e fesë tonë. Feja jonë nuk është formalitet, xhamati nderuar. Feja jonë është mjet i cilin neve na shërben, por me kusht kur ne e vendojmë islamin ton në rend të parë. Andaj ne janë shtu problemet. Për çdo ditë po kemi probleme të reja, qofshin ato familjare, qofshin ato shoqërore. I vetmi mekanizëm që i shoron dhe i ndalon dhe është rezistuesi më i mirë i problemeve tona është feja. Mos u mashtru me parën tane, se para jote mundet me ta thi qafën. Mirë po nëse ti e kupton islamin tanë, fejen tanë, fejen e pastër, feja e pastër do t'i pastron problemet e tuja, qofshin ata individuale, qofshin edhe ata familjare, qofshin edhe ata shoqërore. Elu Zotin e Madh që Allahu të na mundson me takatin ton, me energjin ton, me mendjen ton, me pasurin ton, të jemi në shërbim të islamit dhe lusim Zotin e Madh që ky islam të na shërben dhe të jetë në ndihmën tonë edhe në dunja edhe në ahiret. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.